Ne do të ndalemi për zhvillimet në Maqedoninë e Veriut, për detajet në lidhje Skype me gazetarin dhe botuesin Arben Ratkoceri. Zoti Ratkoceri, mirë se erdhët në studion e RTS 24. Mirëmëngjes. Për të kuptuar më shumë, çfarë është ky vendim i papritur i BDI-s për të tërhequr ministrat nga qeveria? Këti vendimi të Bashkimit Demokratik për Integrim i ka parapri një kërkesë e mëhershme e vëmëror të përmënet opozitare, e cila lideri tyre, zoti Miskovski, pa deklaruar për herë parë. Do të thotë se do të pranon ndryshimet kushtetuese që janë kërkesë e Bungarisë për vazhdu Maqedonia rrugën e integrimit, nëse tërhiqen ministrat, do të thotë ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim. Me njëherë, e rafer, kjo duhet ka që ky zhvillim duhet të ketë para një muaji, më duket. Me njëherë, brenda një ore pa tregu PDI-ja, e cila pa premtuar se vetëm le të votohen ndryshimet kushtetuese dhe PDI do të tërhiqet nga qeveria, duke aspektuar dhe argumentuar këtë vendim të tyre me interesin shtetëror para interesit të ngushtë të tyre politik. Mirë po tje, si sa të edhe në fillim, ishte pa pritur që BDI të vazhdon, do të thotë edhe zyrtarisht, ministrat e saj të dorëzojnë, do të thotë dorëheqjet, dhe tani një parforme atë patatën e ngrohtë ua hedhën vëmëror të PMNE-s, e cila duket me deklaratën e saj është tërheq nga qëndrimi i më hershëm i tyre që kishte si kushtvim për ndryshime kushtetuese. Çfarë do të thotë kjo? Jep garanci që VMRO dhe PMNE do t'i votojnë ndryshimet kushtetuese. Për çfarë ndryshime kushtetuese konkretisht bëhet fjalë? Flitet për putjen në, do të thotë, nëse Maqedonia don të vazhdon rrugën e integrimit dhe bashkë me Shqipërinë, atëherë është obliguar që deri në muajin nëntor të bën ndryshim kushtetues ku të njeh pakicën bullgare brenda kushtetutës së Maqedonisë. Ky është një kushtvim i sopjes zyrtare, ose të kshafon edhe i Brukselit. Pra, Maqedonia hapi negociatat me këtë kusht që në teri në muaj nëntor të këti vitit të bën të ndryshime kushtetuese. Një për të pakën si duken konstelacionet aktuale politike në Maqedoni, është gogja e vështirë për shkak të qëndrimit të kundër të partisë më të madhe opozitare Maqedona dhe vëmëre të PMNE, në ndërkohë që partitë qeveritare duke përfshi e ato shqiptare që janë opozitë, të cilët kanë premtu se do të votojnë, nuk i kanë numrat e mjaftueshme. Vëmëre opozitare kërkojnë tjere parakoshme që pastaj thot të diskutohet për këtë qështje. Pra, duke mos premtuar një parpona që edhe më të tje të se do t'i voton këto ndryshime kushtetuese, pa këtë kërkes të Brukselit zyrtar që të vazhdohet në rrugën e integrimeve. E kuptoj, ndërkohë, si ka mundësi, sepse kështu ka ndodhur e vjen të ndodhë që në momente të rëndësishme për Maqedoninë e Veriut, shqiptarët janë aty dhe kontribuojnë. A vlerësohet dhe shpërblehet si duhet ky kontribut? Jo, atë nuk vlerësohet, atë nuk nga ona e pjesës Maqedonisë, me shumë përgjithësi do i kisha thënë që në momentet më të rëndësishme historike, faktori politik shqiptar, mbi gjitha BDI-ja e cila është gjatë kohë në qeveri, është faktori kryesor për orientimin e vendit drejt rrugëve integruese. Pra, është ai balanci që bën shumicën nga kjo pjesa, si të thuhet, më liberale e Maqedon, e komunitetit maqedonas për integrimin e Maqedonisë më të tjerë. Ishte një kërkesë realizuar nga pranë fakt, një kërkesë nga partia opozitare, ishte pak të ajo tani në qeveri, alianca për shqiptar, që në këto ndryshime kushtetuese të hiqet një farforme edhe një formulim që qëndronë në kushtetutën e Maqedonisë, ku shqiptarët etiketohen komunitetin me mbi 20%. Pra, që regulon situash të drejtat juridiket e shqiptare e Maqedonisë, një po që nuk po pranohet nga pjesa dërmuse Maqedonase, dhe me gjithat, pra faktori politik shqiptar për kundër këtij refuzimi, për shkak të rrugës të integrimeve, në qoftë parti qeveritare, qoftë ato opozitare, që në fillim kanë rënd miratimin apo miratimin e tyre për ndryshimin e ndryshimit kushtetuese që në kërkesë të Brukselit zyrtar. E kuptoj, në gjykimin dhe vlerësimin tuaj a jemi sot në nivelet e përfaqësimit që duhet jenë dhe aspirojnë shqiptarët?
shqiptarët Maqedoni sa i përket nivelit të përfaqësimit asnjëherë nuk kanë qenë më të fuqishëm ose më të përfaqësuar. Do ju kisha përmend vetëm disa pozicione shumë të rëndësishme, duke filluar nga kryetari i parlamentit, ministri i punëve të jashtme, ministri i financave, e 5-6 ministri tjera, duke përfshirë edhe atë të arsimit, të ekonomisë, të administratës publike, do të drejtohen nga shqiptar, pastaj në nivelin e gjyqtorit për herë parë, do të krye prokurori i krimeve të rënda, si quhet, për ndjekjen e krimeve të rënda të organizuar për shqiptar, siç është do të thotë në Shqipëri spaku, dhe dikon 50% e pushtetit ekzekutiv drejtohet nga shqiptarët, kryesisht nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe një parti tjetër më e vogël e shqiptarëve, Alianca për Shqiptarë. Tjetër çështje është se sa është arrit të efektohen për çështjen e të drejtave si thush të shqiptare, më shumë në nivelin praktik të çështjet juridike, realisht thuaj se janë të përmbyllura sa i përket shqiptarëve në bazë të marrëveshjes të orit, edhe ne këtu vuajmë, do kësha thonë, si në Shqipëri edhe në Kosovë, nga mungesa e kualitetit, ndoshta mungesa e cilësisë, dhe problemi më të madh në shqiptarët Maqedonisë, do kësha thonë, kanë për shkak të mungesës të kapaciteteve të tyre shoqënore, ndoshta edhe për të realizuar ato drejta juridike që janë të normatizuara, qoftë kushtetutë, qoftë ligje. Patkeqësisht. E kuptoj. Është një kontribut konstruktiv në gjithë përfaqësimin që kanë shqiptarët e Sallumajtisë në Veriut, i Ali Ahmetit dhe i BDI-s, apo edhe i partive të tjera në qeveri. A vlen tërheqja për të gjithë? Jo, tërheqja vlen vetëm për ministrat e Bashkimit Demokratik, realisht parti në Maqedoninë si thosh më fuqishme dhe më përfaqësuese e shqiptare është BDI. Flas gjithnjë mbas numrit votave edhe fuqisë që ka në elektorat. Në ndërkohë partia tjetër, do të thotë, ajo drejton dy ministri, atë të drejtësisë dhe administrimit publik. Mirë po, edhe kërkesa, do të thotë, partisë maqedonase, ka qenë kundrejt Bashkimit Demokratik për Integrim, e cila realisht ka duaj të 20 vite bën që vazhdimisht është pjesë e qeverisë të Maqedonisë, gjithnjë mbas votave të elektoratit shqiptarë. Se pikrisht VMRO dhe punë ka këmgullur për të rejqen e BDI-s? Bëgjo, kjo është një debat pas ma i fel, kolege. Në Maqedoni është një fenomen shumë interesant. Gjdo për flasje me të ty, si të thush, brenda shoqërore në Maqedoni, e cila shoqëria maqedonase është e grumbulluar rreth dy partive kryesore, Socialdemokratë dhe asaj VMRO, si në Shqipëri PD dhe PS, dhe çdo mungesë e kapaciteteve të tyre dhe potencialeve për të tejkalu vetë në një krizë, atëherë fajtorin kryesor mundohen ta pashpikin tek shqiptarët. Pra, në një forme konflikti ndodh me Bullgarinë, që është konflikt serioz dhe identitar me Maqedonatit, ose më herët konflikti ishte me Greqinë dhe emrit, dhe e gjithë politika, kryesisht, bashkëse të parti maqedonase që është në opozitë, një parforme fajin mundohen ta përmes narracioneve të ndryshme ta hedhin tek shqiptarët. Ndërkohë, partia më e madhe opozitare ka kërkuar dhe zgjedhje të parakoshme në vend. Kanë gjasa të ndodhin në vjesht dhe a përcaktohen këto zgjedhje parakoshme nga ndryshimet e kërkuara në kushtetut? Po këtu është dallimi. Do të dhe sa partia kryesore, si që përmendit e vëmë më rokërkon, gjerje pastaj vazhdojt me ndryshime kushtetuse, e cila ka premtu që nuk do t'i pranon realisht për ndryshime kushtetuse, po nuk do të thotë që në të vjen në kushtet nuk do t'a bënë këtë. Në ndërko që partit aktuale, qeveritare, në krye me Lidhën Social-Demokratë dhe Maqedonisë, po për shkak të afateve që njerë të ndryshohet kushtetusa, pra bak kërkesë dhe prokëperit, dhe pas taj të vazhdojt me zgjedhje. Realisht zgjedhjet e rregullt të Maqedonisë duhet të marrë në pranverën e ardhshme, pra flitet për 5-6 muaj, do të thotë diferencë, por këto krejt janë në funksion
në funksion të politikave ditore dhe, si të thush, elektorateve, ushqyrje të elektorateve të tyre me nga pak nacionaliste. As më shumë vëmërot të përmëne, cila njëhet për një doktrinë ndoshta gjëgjate ashpër nacionaliste. Ndërko, kolegë, sot është një dit e rëndësishme për shqiptarët në të dy anët e kufirit. Do të kemi në bastin një projekti i cili është cilësuar një ndales, një kontrol, do të ketë mundësine lehtësimit të lëvizjes e njerëzve, por edhe të malrave. Janë të dy kryeministrat të cilët e kanë po inaugurojnë këtë projekt, sa e rëndësishme është. Dhe a ka pasur rol BDI-a në pozicionimin e saj në qeveri në përshpejtimin e implementimit të këtij projekti? Po nuk e di, realisht rolin më të madh e ka pasur shoqënia shqiptare në Maqedoni para gjithash me mediat për këtë çështje, qoftë me kufirin me Shqipërinë, sidomos me atë me Kosovën, për shkak të frekuencës të madhe të qarkullimit të njerëzve nga dy anë, sepse kontributi i BDI-së në këtë çështje nuk disa do kësha fënë se të shumë vonë për vojë, do këtë jemi viti 2023, dhe sa ka në qështje të kontrolit të tilë, të pikave kufitare, për shemë Shqipëria me marin e zi, ka vite që e ka vetëm përfundume dhe vazhdojët në ata pra. Më shumë është një presion i qoqëri Shqiptare në Macedoni, se sa do kësha fënë ndë një kontribut i subjekteve politiket në Macedoni, që të duhet ditur se Macedoni gjdo herë ka një rezistencë, ti do kësha thonë, i ati shtetit të thellë që ku të bëtë fjalë për raportet me Shqipërinë dhe sidomos me Kosovën, ka një rezistencë serioze që ato të mos levizin parë. A nuk mendoni që ky projekt i cili po merjet do të ndihmoj dhe do t'i japi një frymarrje tjetër lëvizjes qoftë njerëzve, po ashtu dhe të mallrave? Pa diskutim dhe ajo pikë kufitare më shumë të realisht shfrytëzohet nga shqiptarët e dy anëve të kufirit dhe normalisht sidomos tas kur është zoni turistik do ju lehtësohet shqiptarëve shqiptarë qoftë nga Maqedonia, qoftë nga Shqipëria për një lëvizje sa më të lirë dhe sa më sa të pa pritje të mëdha sidomos në këto temperatura të larta. Unë para një javë realisht kalova në atë pikë kufitare dhe ishte e të mërshëm pjesa e pritjes në pjesën Macedonase të Macedonisë ndërkohë në Shqipëri polisë kufitare me shumë korektësi dhe të një patore vetëm formalisht bënin kontrolin e dokumentacionit dhe realisht qofë mesi media, qofë media tjera dhe një parë reagimet kuqishme për këtë qështje dhe një parë lojtë presionit. Durat Kuzeri, faleminderit shumë që ishit në studio me ne, ndatë opinionet tuaja për zhvillimet. Juroj vim ditë të mbarë.